Se Sa të shkojnë i mosha, Sa të shkojnë? a di sa shkojnë ata? Ti do shqip fare. Shqip. Ata ata Prandaj shkojnë, kemi folë ata në shkojnë, troç. ata shkojnë 90000 lekë sa marrin pensionin. Edhe unë Pra, tash njëri pension unë ikën. ikën në pension, edhe unë do haj në A i ti boj do unë se ka fëmijë, po unë që s'kam fëmijë 81 vjeç, Ashtu. S'ka Ai njeri, ai ja. s'ka, ai s'ka, ajo vetë. Duhet përpjetë. Ajo s'ka. Taksat mi don, ilaçet duhen, unë shkoj pa gjeta një gjo me hangë mirë zgjedhe, hu që i ku i haj bukë thot. Ashtu. 34 vjet kam punu. A ndjove? E kuptoj. Edhe të gjithë tallëm në mu se të gjithë këtu, që shefti këto kodrët, nja janë këto këtu, e deri në kryluzje, ky ka, kjo dorë i ka bo gjithë 36 brigata. Plus ujtin që e kam marrë nga Gërmoni e kam pru prap në Lekaj, 36 brigata ke pas drejtuar. 36 O bo brigata. masivi, se- o bo masivi tarazu. Punosh kaq ky po. Edhe të mosh 100.000 lek, 100.000 lekë. unë kërkoj që, themi o zot se s'më shpirtin në se s'jetoj dot.